tonë. Unë jam Shaqir Vukaj, i angazhuar prej disa vitesh në organizatën e kombëtare Dëshmorëve të Atdheut, meqë unë jam edhe familje dëshmori, kam motrën dëshmore, madje dëshmorja e parë e veriut të Shqipërisë. Në këtë kuadër jam zgjedhë nënkryetar prej disa vitesh. Kush është motra juaj dhe ku ka rënë dëshmore? Është një histori e veçantë, por ajo ra shumë herët, në 42-shin, domethënë është tash dëshmorja e parë e veriut të Shqipërisë, në tetor të 42-shit. A jeni angazhuar në? Jo vetëm për këtë arsye, po për shumë arsye, për të nderu, të respektu ata që kanë dhënë jetën për atdhe. Dhe në këtë kuadër unë jam angazhu shumë, pikërisht për të shpallë dëshmor, qindra, qindra të vrarë, që fatkeqësisht janë në harresë nga të gjitha regjimet, sepse asnjë qeveri deri më sot nuk është marrë seriozisht me problemin e dëshmorëve. Në këtë kuadër vitet e fundit ne kemi punu dhe kemi shpallë 2-3 vjet e fundit rreth 500 dëshmorë të atdheut. Një shembull konkret, unë jam marrë me kryengritjen e Malësisë Madhe, meqenëse jam me origjinë prej andej, dhe mas një pune disa vjeçare, kam zbulu shumë dokumenta në arkivat e ushtrisë, në arkivin kombëtar, në materialet ndryshme në biblioteka dhe kemi arrit shpallim 278 dëshmorë. Ne kemi arrit në kësaj, në sajë të kësaj pune të shpallim 278 dëshmorë të kryengritjes Malësisë Madhe, që është numri ma i madh i shpallur ndonjëherë në Shqipëri. Këtë kuadër unë kam vazhdu punën, për shembull, para 2 muajsh shpallëm 37 dëshmorë të luftës Koplikut. Organizuam një ceremoni shumë bukur në Koplik, e tjerë, e tjerë. Pra një ndër aktivitetet e mia këto vite, si pensionist, është kjo që të punoj për të ringjallë ato që fatkeqësisht janë harru, siç e thash, nga gjitha qeveritë e deri tanishme. A kemi ne ende shumë të rënë të cilët nuk i kemi shpallë dëshmorë? Unë mund të sjell shumë shembuj, për shembull në rrethimin e Shkodrës, që në 12-13, që është një ndër, do të thosha, luftat ma heroike popullore, popullore, sepse ai popull ka qenë i rrethuar afër 6 muaj, aty kemi disa qindra, qindra të vrarë, që nga Gramshi, Shqipëria Mesme dhe deri Tropoja, Kukësi, Peshkopia, tjetër, që fatkeqësisht nuk është marrë kush me ta. Kemi qindra, qindra. Ne kemi shpallë para 3-4 vjeç, vetëm nga ana malit 16 dëshmorë, vetëm nga ana malit. Por, për t'u marrë me këtë punë, sigurisht kërkohet angazhim, kërkohet angazhim nga njerëz të vullnetshëm, nga patriot, sepse duhet punu në arkiva, duhet punu në biblioteka, tjere, tjere. Zoti Vukaj, duke qenë se jemi në nëntor, a jeni ju të vetëdijshëm për përbaltjen që po i bëhet luftës antifashiste nacional-çlirimtare? Shiko, ndoshta kjo është një ndër periudhat më të errëta, do të thosha, për vlerësimin e kësaj lufte. Qoftë se ne shqiptarët kemi luftra, unë do të përmendsha luftën e Skënderbeut, luftën nacional-çlirimtare dhe luftën për çlirimin e Kosovës. Pavarësisht nga ca, nuk du me ju vu emna, që përpiqen ta njollosin, përpiqen ta poshtrojnë, por ajo nuk zën vend. Lufta nacional-çlirimtare e popullit shqiptar tashmë është një fakt që ka hyrë në histori. Po të shofish historitë, enciklopeditë e vendeve të ndryshme, kudo përmendet lufta e një populli të vogël që u bë shembull në jo vetëm për numrin e të vrarëve për frymë popullsisë, ku Shqipëria është një ndër vendet e para, gjithmonë për popullsisë, për dëmin që u shkaktun, por dhe për luftën, sepse ne arritëm që një popull kaq i vogël, sa ishim në atë kohë, Pas 1.900 e sa mijë, në fund të luftës ne patëm 70.000 partizanë. Një shifër e jashtëzakonshme. Fatkeqësisht, fatkeqësisht, ka një frymë, ka një frymë antikombëtare, me të cilën janë angazhu disa parti, apo ma mirë me thënë, disa drejtues partish, që nga ndryshimi i datës çlirimit, që ishte një ndër veprimet për mendimin tim ma antikombëtar, jo vetëm kundër luftës, po veprim antikombëtar, sepse qëllimi i ndryshimit datës ishte që të mohoj lufta. Dhe të mohoj lufta është një veprim antikombëtar. Lufta e këtij populli që, siç thashë, për numrin e të vrarëve, jo të dëshmorëve, se ndonjëherë dhe ngatërrohen, po për numrin e të vrarëve, numrin e të rënëve për atdhe, ne jemi një ndër popujt që zënë në vend të parë në Evropë.